Valon Fetahu u bë hero i së martës pasi arriti të shpëtoi jetën një 11 vjeçari në Mitrovicë. Ai po punonte në restorantin e tij pranë liçenit artificial në këtë qytet, teksa disa fëmijë kërkuan ndihmë për shokun e tyre, që kishte rënë në ujë derisa ta apeluanin. Problemi kryesor ishte që nuk e disha që ku është, apo din vendullin ku uro, qysh, dikush tek këtu, dikush aty, edhe one isha me tesha, domethënë qysh kesh veshën, çashtu kceva. Edhe problemi kryesor ke qenë një 7 minuta deri e gjetëm. Pastaj i hyrë edhe një prej Gjermanie, një person që i shorë këtu në lokal. Edhe ai, unë e lypsha atje ku ishte ma fel, se të zha ka që ujtë deri të ura atje, e lypsha në kretë qyshe tani, kur dikur këj person e kështë prekur me këmë këtu, e tha këtu është. Pastaj filluva duke në tuar e kapëm, e prunëm deri këtu e vë pomnalë. Fetahu thot se ka notuar për disa minuta në nuj në kërkim të djaloshit, me gjithë vështirësit nga barishtet në të cilat thot se ishte lidhur edhe fëmija. Panika jo në kryesore është që ne shkojshë minutat edhe s'mojshë me gjithë, apo këptëm, e lëpësha në kretë pjesë të lëpësha, s'mojshë me gjithë, edhe ujtë pak, në më dhonë, ishte me bare, me s'mojshë nuk shishë kur gjëmë në nuj. Iriu nga Mitrovica thot se fati në këtë situatë ishte se uji në liçen ishte... Shumë mesazhe, po prej familjarëve, besëm në ashtë ka posë dhe shumë mesazhe edhe se kom ditë, a më ka shku në e kështë i familje, sa jo, veç kom posë mesazhe shumë, fajmë direkt për gjithve, këta e kom buë që e kemë obligim minimu njëni tjetërit. 11 vjeçari që fillimisht ishte dërguar në klinikën e emergjencës në QKK, po vazhdon të merë trajtim mjekësor në kujdesin intenziv të pediatrisë. Nga kjo klinik nuk kanë pranuar të deklarohen nga se ky ka qenë vendimi prindërve të 11 vjeçarit. Ndërkaq nga policia e Kosovës për rajonin e Mitrovicës, kanë thënë për televizionin se për këtë rast nuk kanë vazhduar hetimet, nga se nuk ka pasur dyshime se 11 vjeçari është hedhur qëllimisht nga dikush dhe se nuk ka të dyshuar lidhur me këtë ngjarje.